Një ekspozitë re fotografish nga regjisori David Lynch është prezantuar për herë të parë në Galerinë Fotografëve të Londrës. Imazhet bardhezi të fabrikave të braktisura dhe epokës industriale të zhdukur, të shkrepura përgjatë 30 viteve të fundit, rrëfejnë histori të patreguara më parë nga drejtuesi Blue Velvet dhe Mulholland Drive, duke lënë të kuptohet se ndoshta sugjerojnë skenar mbi të cilat Lynch do të punojë në të ardhmen. Sipas tij, fabrikat e fotografuara në vende të ndryshme si Britani, Poloni, Gjermani apo Amerikë, gjatë xhirimeve të filmave të tij janë si katedralet. Megjithatë, regjisori nuk do të riprodhojë realitetin, por krijon hapësira të një bote tjetër duke lënë shikuesin të imagjinojë skenën që njeriu pas Twin Peaks mund të kishte filmuar aty. Ngjyra e zezë ka thellësi, shprehet Lynch. Ti mund të futesh aty dhe duke qenë se e zeza është e vazhdueshme, atëherë vjet në lojë mendja e njeriu dhe shumë gjëra që mund të jenë duke ndodhur aty kthehen në një manifest dhe ti fillon të shikon ato gjëra që ke frikë. Bëhet si një ëndër. Sipas Lynch, këto fotografi mund të krijojnë plot mendime. Është magjike, përfundon ai. Për mua është si një botë tjetër dhe mua më pëlqen të futem në brendësi të një bote të çuditshme.